Kategoria e dytë përfundoi ndeshjen e javës së 11. Sipas rezultateve në grupin A, Shkumbini Peqinit ka arritur të fitojë bindshëm në Tropoje, duke mundur ekipin vendas me rezultatin 0-2. Sopoti Librashtit është mundur në Klos Burrelit me rezultatin 1-0 dhe Gramshi këtë javë ka patur pushim, sigurisht që për ekipin Peqinas, fitoria në Tropoje ishte mjaft të domethënëse. Tashmë Shkumbini nuk di të falë, Peqinasit kryesues vijojnë me fitore dhe fitore në transfert në Tropoje kanë festuar gëzueshëm. Dopjet e Klajdi Broshkës në pjesën e parë vendosi këtë ndeshje vendimtare dhe Peqinasit dominuan totalisht 90 minutat e ndeshjes. Pas kësaj fitoreje, Shkumbini ka siguruar 31 pik, 6 pik para ekipit Librazhdit, I cili mban vendin e dytë në grupin A me 25 pik. Pas këti pushimi, Gramshi vazhdon të jetë në vendin e 5 me 16 pik. Ditën e diel luhet java e 13, ku Sopoti do të pres në fushën e vet ekipin Valbona, po kështu edhe Gramshi do të luaj me mirë ditën në fushën e ti, dhe Shkumbini Peqinit përsëri do të luaj në fushën e ti duke pritur ekipin privat, Internacional nga Tirana.